Bira Tirana, bira e kryeqytetit shqiptar, është emri më i madh i prodhimit të birës në vend. Që prej 2020-s, kjo fabrikë ka hyrë në një epokë të re investimesh, ku prezenca në treg dhe kënaqësia e konsumatorit janë prioriteti numër 1. Në këtë epokë të re, Bira Tirana po investon në mënyrë të vazhdueshme për prezencën e produktit në treg, cilësinë dhe sigurinë e produkteve, si edhe kënaqësinë e konsumatorëve të birës në të gjithë vendin. Bira Tirana, bira e gjithë shqiptarëve.